Se ti... Prandaj të adhuroj unë ty, se ti merresh me kë nuk di... Me kë nuk di. Me kë nuk di të merresh, ti merresh. Mirëse a je i lumtur mas gjithë shkojnë? Po, jam shumë i Mos i lumtur. hongre bukë n'kry, a je i lumtur? Jam shumë... Qa hangra? Në kry? Thuhet vezë, këtu jemi në Shqipëri. Kur të shkosh në Itali, fol Jo, jo, italisht. Shqiptari është kjo. Kur të shkosh te Big Brother Albania, Big Brother Italia, fol italisht. Njëjtë jena. Nuk jam unë si ti me thonë jam modele bullgare. Natën e mirë. S'jam si ti une. Çka është? O Danja, gjumë të ëmbël shpirt, mos më bëj. S'jam si ti une. E, Me përmend aman, të Bullgarinë, lutem, nuk jam si ti flem une. gjumë, të lutem. E. Unë e folë në ashta vo, Jo, vezë, si unë vo, për është nga, zotin që nuk ty je, dikun. se Edhe nuk jam dhunus, jam tani unë të thash Veç ti, sot, modele dil në bullgare, kamer, ti dil që ke në përmendur, kamer, modele o putinka, bullgare, ti je o snitch, ti je putinka, snitch i majmolli, dil në ti je kamer dhe snitch i kërkoj majmolli, falje asaj ti je që ke snitch i dhunuar majmolli, jashtë, siç më ti je dhunove snitch i mua dhe majmolli. Olën këtu. Unë që përmendi Dil në vo, jam kamera jam dhe kërkoj shqiptar, falje jam asaj që ke Shqipëri, dhunuar Kosovë, aty Shqipëri, jashtë, jo. siç më dhunove mua A dhe ti që Olën thu këtu. modele për Bullgarisë, Hajde, Bullgaria ke, di këtë a kush ke është. aq burrni? Kështu që ti je A snitch ke i aq majmolli. burrni të dalësh Ti në e ke kamera përmend Bullgarinë. dhe t'i kërkosh Ti e ke përmend falje Bullgarinë, jo asaj une. që ke Jo dhunuar une. aty jashtë, Bullgaria, kryeqyteti i Serbisë, apo? psikologjikisht, Egli Takos, Bullgaria, siç më ke dhunuar mua dhe Olën Po, po, këtu, po, mre. fizikisht. Po mre? Jo, zemra ime. A? Bullgaria është Sofja. Hajde, ignoranca! Po ky s'di pesë fjalë. Jo, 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 Po ky s'di jo, pesë jo, fjalë. Bullgaria është Po ky s'di pesë Që aty fjalë. është dika, me sa Po di mi, une. okej, po nuk është s'ka lidhje me Serbinë. Po që aty është dika? Po s'ka lidhje me.